nderuar të rishikues, të dashur më kishin ja ku takon përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks, por të kujtuar kjo është emisioni i 34. Në këtë emision, si në vazhdim emisioneve tjera, do të flasim për dallimin e kishës ortodokse nga kishat e tjera heterodokse. Dhe më konkretisht do flasim për kishën heterodokse protestante. Kisha protestante ose dëshmitarëve u nda nga kisha romana katolike në shekullin e 16 si një rrymë reformiste e cila mori përmasa të mëdha duke krijuar skizmën e madhe në Perëndim. Dhe kryetarët reformist ishin Martin Luther, i cili ishte në fillim një prift katolik, pastaj ai mohoi priftërinë dhe u bë pjesë e reformës, ky ishte në Gjermani, pastaj vin Johann Zwingli e Calvini në Zvicër. Në Kongresin e Spajerit në Gjermani në vitin 1529, ku mblodhen gjithë kryetarët e Perëndimit për t'u kundërvën reformës, ata që ishin reformist u quajtën protestant ose dëshmitar. Reformimi u porap dhe sundoi në fillim në Gjermani, në Zvicër, pastaj në Francë edhe në Angli. Tipet kryesore të dogmës së sotme protestante janë luterianët, kalvinianët, anglikanët, metodistët dhe moravët. Protestantët i përkasin anës liberale të krishterimit dhe kanë shumë dallime nga kisha jonë ortodokse. E para, ata pranojnë si burim të vetëm të besimit vetëm shkrimin e shenjtë, nuk pranojnë traditën e shenjtë, edhe pse ajo përmban fjalë dhe mësime të Krishtit dhe të apostëve. Shkrimi i shenjtë që protestantët e mbajnë si të vetmin burim të besimit e kanë marrë nga kisha katolike apostolike, nga kisha e hershme, sepse në vitin 309 në Kartagjen u mblodh sinodi dhe episkopët e asaj kohe morën një punë shumë të vështirë, pra nga një mori shkrimesh që qarkullonin në atë kohë, ata zgjodhën vetëm 27 shkrime që përbëjnë atë që quhet dhjata e re. Dhe vendosën tre kritere që shkrimit ishin autentike, të shkruar nga apostujt dhe të ishin të pranuar nga gjithë kisha. Prandaj autoritetin shkrimi të shenjtë dhe dhjatës së re ja ka dhënë kisha katholike apostolike, që në atë kohë ishte një kishë, dhe si thash, protestantët e kanë marrë këtë nga vetë kisha, dhe ishte tradita që formuloi pra shkrimin e shenjtë. Për kishën ortodokse, ndërmjet elementëve që formojnë traditën e shenjtë kishës janë, e para shkrimi i shenjtë, pastaj vjen jeta liturgjike e kishës, lutjet e saj, pastaj vin vendimet e saj dogmatike dhe veprat e saj, të aprovuara nga sinodet e kishës, shkrimet e etreve të kishës, jetët e shenjtorve e drejta kanonike e në fund tradita ikonografike së bashku me format e tjera të frymëzuara të shprehjes krijuese artistike siç është muzika dhe arkitektura. Të gjithë këto përbëjnë atë që quhet tradita e shenjtë. Hedhja poshtë e traditës si burim i dytë i besimit për ne ortodoksët, jo vetëm bie në kundërshtim me jetën e kishës ortodokse, por është dhe në kundërshtim me shkrimin e shenjtë. Në shkrimin e shenjtë kemi vende ku na flitet për traditën e shenjtë. Apostulli Pavli në letrën e dedikuar Tesalonikasve thotë: "Prandaj vëllezër, qëndroni dhe mbani porositë që mësuan me anë të fjalës dhe me anë të letrës sonë." Pra apostulli Pavli jo vetëm shkruajti, por dhe foli. Ne lexojmë ato që shkruajti apostulli Pavli, po ato që foli, të gjitha këto u ruajtën në ndërgjegjen e besimtarëve dhe kisha pastaj i mori dhe i pranoi si një mësim autentik. Përsëri apostulli Pavli përmend në fjalët e tij duke thënë: "Dhe Zoti tha: Më shumë lumturi është të japësh sesa të marrësh." Këtë fjalë që tha Krishti ne nuk e gjem në Ungjit. Por kjo nuk do thotë se nuk e tha Krishti, sepse apostulli Pavli e tha me autoritetin e apostullit që këtë fjalë i tha Krishti. Pra, është ajo që thotë dhe apostulli Joan. Jo të gjitha gjërat u shkruajtën në shkrimin e shenjtë çfarë tha dhe bëri Zoti, se nuk do kishte libër që timbante, por u shkruajtën vetëm ato që ju të keni mundësi të besoni dhe të shpëtoni në emër të Isu Krishtit. Prandaj të dashur më Krishtin, nuk është vetëm shkrimi i shenjtë, dhjata e vjetër dhe dhjata e re, por së bashku me të është edhe tradita e shenjtë që ndihmon në interpretimin e shkrimit të shenjtë. Ja çfarë thon etrit të shenjtë, të cilët ishin në krishterimin e hershëm. Shën Irineu në vitin 202 pas Krishtit dhe Shën Klimi Aleksandris thonë: "Ata që shpjegojnë shkrimin pa ndihmën e traditës kishtare, shkatrojnë konceptin e së vërtetës." Shën Epifani shkruante: "Duhet të ruhet tradita, sepse nuk është e mundur të gjendet gjitha në shkrimin e shenjtë. Apostujt e shenjtë disa i përapën me fjalë të shkruar, kurse të tjera me anë gojore." Shën Grigori Nisës në vitin 304 pas Krishtit shkruante:
kemi traditën që nis nga Etrit si një trashëgimi me vazhdimësi apostolike dhe transmetohet me anë të shejtorëve. Kurse Shën Vasili i Madh në vitin 379 pas Krishtit thotë: "Në shkrimet midis dogmave dhe predikimeve që ruhen nga kisha, disa kemi nga tradita e shkruar, kurse të tjerat i morëm nga tradita e apostujve me vazhdimësi të thjesht gojarisht dhe këto kanë të njëjtën vlerë me tekstet e shkruara." Gjithashtu, po ky atë na thot, në qose praktisim traditën e pashkruar për shkak të zakonit, me justifikimin se ato nuk kanë vlerë të madhe, ne gabojmë në këto probleme të mëdha e të larta duke mohuar vetë ungjillin. Pra, duke përfunduar për këtë pikë, themi që burimet të zbulesës synore janë dy. Pra, shkrimi i shenjtë dhe tradita e shenjtë, të cilat janë të barazvlefshme, ekuivalente, njëra interpreton dhe plotëson tjetrën. Çdo mohim të njerës na çon në gabime dhe në humbjen e shpëtimit. Dikush ka thënë shkrimi i shenjtë nuk gabon, por interpretimi i tij sjell në gabime. Pra, nëse ne mbajmë vetëm shkrimin e shenjtë dhe krahas saj nuk mbajmë traditën e shenjtë, ne rrezikojmë ta keq interpretojmë shkrimin e shenjtë ashtu siç fatkesish ka ndodhur dhe ndonë në kishat protestante që ka shumë grupe të cilat gjithmonë më tepër shtohen sepse interpretohet ndryshe shkrimi i shenjtë. Por le të vazhdojmë edhe për një dallim tjetër. Protestantët në teologjinë e tyre shprehen se drejtësimi mbështetet vetëm mbi besimin. Ata mbështeten në fjalën që tha apostull Pavli: "Beso në Krishtin dhe je i shpëtuar." Dhe apostull Pavli këto i ka thënë në letrën drejtuar Efesianëve: "Ju në fakt jeni të shpëtuar me anë të hirit në përmjet besimit, dhe kjo nuk vjen nga ju, por dhurat e Perëndis, jo nga vepra, që të mos mburet askush." Këto fjalë tha apostull Pavli, por këto nuk duhen të mbeten të cungura, të fragmentarizuara, ato duhen parë në kontekst. Por ky mësim që mban kisha protestante që mjafton vetëm besimi, vjen dhe nga këndvështrimi i tyre teologjik mbi rënien e njeriu. Pra, si pas tyre, njeriu mbasi ranë në mëkat, mëkatin personal, dhe pasaj flasin për mëkatin së të gjyshor që transmetohet të gjithë brezat, njeriu humbi çdo aftësi për të bërë dhe gjë më të vogël për shpëtim. Pos, si pas interpretimit të kishës ortodokse, kjo nuk është e vërtet, sepse njeriu vërtet e deformoi ikonën, por a i ruajti edhe hirën e Perëndis, dhurata e Perëndis, dhe mund të bënte veprat mira. Këtu e shikojmë edhe tek Abrahami, e shikojmë edhe tek profetët e dhjatës vjetër. Por dhe diçka tjetër, kur apostull Pavli fliste në letrën drejtuar Efesianëve në lidhje me veprat, a i kishte fjallën për veprat e ligjit, për ritualet e ligjit të dhjatës vjetër. Ja çfarë thot a i në letrën drejtuar Galatianëve: "Ne që jemi judejë nga lindja dhe jo mëkatar, në mes jo e brenjsh, duke ditur se njeriu nuk shfaqsohet me anë të veprave të ligjit, por me anë të besimit në Isu Krishtin. Besuam dhe ne në Isu Krishtin që shfaqsohemi me anë të besimit në Krishtin, jo me anë të veprave të ligjit, sepse asnjë mish nuk do të shfaqsohet me anë të veprave të ligjit." Pra shikoni ku apostull Pavli vë theksin: veprat e ligjit. Kjo gjë dëshmohet edhe në pjesë të tjera të shkrimit të shenjtë, ku na tregohet se nuk mjafton vetëm besimi, por duan dhe veprat e besimit. Zoti Jezu Krishti i thoshte apostujve, kur ata do të bënin punën dhe njerëzit do t'i lavdëronin: "Duhet të përgjigjeshin, jemi shërbëtor të padobishëm, sepse bëm atë që kishim detyrë të bënim." Pra bëm punën. Gjë tjetër janë fjalet e Parencit: "Bëni fruta të denja pendimi." Pra, Parenci, Joan Pagëzori, nxiste turmat që jo vetëm të besonin tek Perëndia, por të bëni fruta të denja pendim, pra vepra pendimi, dhe ai thotën në qoftë se ke një rob, te përjepi atij që s'ka, po ashtu ushqimin dhe diçka tjetër. Çfarë janë fjalët e Zotit Jezu Krisht që na thuhen në parabola e gjyqit të madh? "E jani të bekuarit e atit tim, me një trashëgim mbretërinë që u përgati për ju që nga krijimi i botës, sepse pata uri e mëdhat për të ngërën, pata eti e mëdhat për të pirë, isha i huaj dhe më pritët, isha i zhveshur e më veshët, isha i smur dhe ju më vizitonit, isha në burg dhe erdhët tek unë." Pra këtu bëhet fjalë për vepra besimi, për vepra konkrete. Po ashtu Shën Joan Theologu në letrën e tij thotë: "Djemtë e mi, të mos dua me fjalë
as me gjuhë, por më shumë me punë e me të vërtet. Apostulli Jakovi thot, besimi pa vepra është i vdekur. Pra, si pas kishës ortodokse, duke kundështuar veprat, si thot teologjia protestante, e dënojmë njeriu, thot, me një plogështi të plot shpirtrore dhe kjo rrezikon shpëtimin e tij. Sepse, përsërisim atë që tha edhe apostulli Jakovi, besimi pa veprat është i vdekur. Dhe apostulli thot, unë kam besimin, ti ke veprat. Unë po të dregoj besimin bashk me veprat. Por, çfarë thot përsëri apostulli Pavli në letrën drejtuar Efesianëve? Në fakt, jemi vepra e tij, e krijuar në Krishtin Jesu për veprat mira që Perëndia përgatiti që më parë që ne të ecim në to. Pra të dashur më Krishtin, një nga rreziqet që ka kisha protestante është se ata e marrin shkrimin e shenjtë në mënyrë të perifrazuar dhe jo në kontekst. Kjo sjell rrezikun që të krijojmë një ide të gabuar dhe bindje të gabuara teologjike. Por le të flasim edhe për një dallim tjetër që kemi ndërmjet kishës ortodokse dhe kishës heterodokse protestante. Këndvështrimi i tyre për misteret e kishës, për 7 misteret. Nga këto 7 mistere ata pranojnë vetëm pagëzimin dhe Eukaristinë hyjnore, sepse sipas tyre vetëm nëpërmjet këtyre mund transmetohet hiri hyjnor. Por pagëzimin e pranojnë si një ceremoni të lashtë që kisha e mori nga judaizmi dhe përkungatën si diçka simbolike. Prandaj, ata nuguruan dhe të mojnë edhe misteret e tjera, misterin e mirosjes, rëfimit, prifteris, martesës dhe evqelis. Por kisha ortodokse, e cila mbështet në shkrimin e shenjt dhe në traditën e shenjt, flet qartë se të 7 misteret janë të krijuar, të iniciuar nga Zoti Jezu Krisht dhe nga apostullët. Dhe të gjitha këto misteret transmetojnë hirin shenjtërus tek besimtari. Një studim i kujdesshëm i shkrimit të shenjtë na bind se të këto 5 mistere që mohojnë protestantët, gjenden filleset e tyre në shkrimin e shenjtë. Le të flasim për misterin e mirosjes. Ja çfarë thuhet në librin e veprave të apostullëve. Edhe apostullët që ishin në Jeruzalem kur dëgjuan se Samaria e priti fjalën e Perëndisë, dërguan Pietrin dhe Joanin, të cilët zbritën e u falën që ata të marrin frymën e shenjtëruar. Sepse edhe nuk ishte zbritur asnjë, nga ata, por vetëm ishin të pagëzuar në emrin e Zotit Krisht. Atëherë vinin duar mbi ta dhe merrnin frymën të shenjtëruar. Dhe çfarë na thuhet në librin e veprave të apostullëve që samaritanët ishin të pagëzuar në fillim nga Filipi, por nuk mjafton vetëm pagëzim me ujë, duhet shkonin apostullit, se Filipi ishte diakon, duhet shkonin apostullit, do shkonte apostulli Petro dhe Joani, të cilët duhet plotësonin pagëzimin, pra duhet të transmetonin hirin e Shpirtit të Shenjtë me vënien e duarve që është misteri i dytë ose misteri i mirosjes. Të njëjtën gjë bëri dhe apostulli Pavli kur gjeti disa njerëz të cilët kishin marrë vetëm pagëzimin e Joanit. Ai i pagëzoi ata me ujë, pastaj ju vuri dorën dhe ata morën Shpirtin e Shenjtë. Ja çfarë thuhet përsëri te libri i veprave të apostullëve. Edhe ata si dëgjuan u pagëzuan në emrin e Zotit Jesu dhe si vuri Pavli duart mbi ata, erdhi fryma e shenjtëruar dhe ata flisin gjuhë dhe profetizonin. Dhe gjitha ishin 12 burra. Por, përveç pjesëve nga shkrimi i shenjtë, ne kemi edhe etrit e shenjtë të cilët që në shekujt e parë kanë folur për misterin e mirosjes. Teofili i Antiokisë që ishte episkop në vitin 169-180 pas Krisht i shkruan. Pra, edhe ne prandaj quemi të krishterë, se na bëhet krizma me vajin e krizmës hyjnore. Sinodi i Kalqedonës në vitit 258, në cilën merrte pjesë dhe Shën Qipriani dhe 84 episkop të tjerë vendosën si më poshtë. Është e nevojshme që të pagëzuarit t'i bëhet krizma, që me ujë dhe me krizmën të bëhet pasus i jetës së Krishtit. Sinodi i Laodikes në vitit 354, në kanunin e tij të 7 thotë si më poshtë. Për ata që kthehen nga erezit, si t'u bëhet krizma me krizmën e shenjtë, pastaj do të kungohen me kungatën e shenjtë. Ndërsa kanoni 48 shkruan, kristianët të lyen me krizmën qellore. Si konkluzion themi se krizma ose miroja e shenjtë ka origjinë apostolike. Në fillim bëhet me vendosjen e duarve të apostullëve, pastaj kjo u zëvendësua me mirën e shenjtë.
Miro ishin pregatitë në patriarkanën ekumenike, në të enjtën e madhe, dhe ajo pasaj ndahet në gjithë kishat ortodokse për treguar unitetin e kishës ortodokse, dhe është një vaj aromatik me 40 aroma për treguar shumë fishën e dhuratave të shpirtit të shenjë. Prandaj, edhe ku një njeri pagëzohet në kishën tonë ortodokse, mbasi pagëzohet me ujë, ai merë shpirtin shenjë me misterin e mirosis dhe prifti që lyhen në vëndet të ndryshme trupit, thot vull dhurat e shpirtit shenjt, amin. Protestantë thot se misteri i pendim rëfimit nuk gjendet në shkrimin e shenjt, por në shkrimin e shenjt ka pjesë shumë të sakta ku nuk mund të kundështojmë dot. Dhe çfarë ju tha Zoti apostullën mbasi u ngjall për së vdekurve? Dhe fryu dhe u thot atyre, merrni frymën e shenjtëruar, kujt ja falur mëkatet, do t'jen falur. Kujt janë bani, do t'jen bajtur. Pra, Zoti Krisht caktohen apostullit që të dëgjojnë mëkatet e njerëzve dhe t'i falin apo jo. Përsëri të ungjilli sipas Mateut na thuhet, me të vërtetë ju them se të gjithë gjërat që do të keni lidhur në tokë do të jeni të lidhur në qiell, dhe gjithë gjërat që keni zgjidhur mbi tokë do të jenë zgjidhur në qiell. Pra, apostullit kishin të drejtën nga Zoti për të dëgjuar mëkatet, siç thash, dhe për të falur mëkatet në emër të Krishtit. Dhe apostullit të dhurat nuk e morën me vete kur ikën nga kjo botë, por e transmetuan këtë hir apostolik tek episkopët. Dhe në vazhdimësi apostolike, ky hir vazhdon në kishën tonë ortodokse, prandaj dhe kemi misterin e pendim rëfimit. Le të flasim edhe për misterin e martesës. Zoti Krisht themeloi misterin e martesës kur ai vajti në dasmë të Galilejës dhe shenjtëroi çiftin duke bërë dhe mrekullinë e parë të tij, pra ujin e ktheu në verë. Dhe apostull Pavli në letrën dretuar Efesianëve thot: "Ky mister është i madh. Tani unë them në lidhje me Krishtin dhe me kishën." Le të theksohet dhe kjo se me heqjen e misterit të martesës nga protestantët u hap rruga e martesës civile me përfundimet të saj të njohura, pra me liberalizimin e martesës, me bashkëtesën që shpesh dhe shkon në divorc dhe bëhet një vështirësi sociale për shoqërinë e sotme. Por përveç misterit të martesës, ata mohojnë siç thash edhe misterin e fqelisë. Për fqelin kemi kemi pjesë shumë të qartë në shkrimin e shenjtë. Ja çfarë thotë Apostulli Jakovi në letrën e tij: "A është i sëmurë ndonjë nga ju? Le të thras prejtë e kishës, dhe ata të lutën për mbi atë dhe ta lyhen me vaj në emër të Zotit, dhe lutja e besimit do ta shpëtojë sëmurin dhe Zoti do ta mëkëm, dhe nëse ka bërë mëkate do t'i falen." Pra është shumë e qartë pjesa e shkrimit shenjtë që dikush që është i sëmurë thret prejtë e kishës, këta janë priftërin, pra presbiterët, dhe ata bëjnë shërbesën e fqelis, si që kemi në kishën tonë ortodokse, shenjtërohet vaji, dhe pastaj kjo bëhet mjetë shërimi, që transmeton hirin shërus tek i sëmuri. Kjo vazhdojnë në kishën tonë ortodokse, si që dim në misterin e fqelis. Por, protestantë nuk pranojnë as misterin e priftërisë, të gjithë degzimet e tyre e kundështojnë përveç dy degzimeve që janë kishat episkopiane dhe presbiterianët, të parët pranojnë vetëm tre shkallët, priftërisë janë episkop, prift dhe djak, ashtu siç na thuhet edhe në shkrimin e shenjtë, kurse të dytë pranojnë vetëm priftin dhe djakun. Protestantët hodhën poshtë priftërinë dhe shprehen kundër priftërisë me pretekst se kisha është e padukshme, kurse priftërinë janë të dukshëm. Por shkrimi i shenjtë na thot qartë që Zoti Jezu Krisht zgjodhi 12 nxënës, 12 apostujt, i veçoi nga grupi i dishepujve dhe i dha detyra të veçanta. Dhe i tha, shkoni në gjithë botën dhe pagëzoni në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit Shenjtë. Kështu apostujt kryen këto shërbesa priftërore dhe ata pastaj transmetuan hirin apostolik të mistereve, si që ishte misteri i pagëzimit, misteri i kungatës synore, ose të thyrjes së bukës që thuhet, dhe ata e transmetuan tek episkopët. Kështu apostujt hierotonisën episkop dhe presbiter. Ja çfarë na thuhet në librin e veprave të apostujve, ku apostull Pavli thiri të gjithë presbiterët e Efesit dhe u jepte këshilla që të kryejnë sa më mirë detyrën e tyre priftërore. Pra, këta kishin një detyrë të veçantë në komunitetin e krishterë, pra ishin presbiter ose episkop, pra ishin priftëri,
që kryen jo vetëm shërbesën e fjalës, jo vetëm predikonin, po kryen dhe misteret, pagëzimin, kungatën hyjnore dhe misteret e tjera që folëm më sipër. Vet apostoll Pavli vendosi episkop në Efes, Timotheun, Tito në Kretë e tjerë. Pra, këtu bëhet e qartë se prifteria është një mister, dhe brenda këtij misteri transmetohet hiri apostolik që një person, një besimtar, është thirrur nga bashkësia e krishterë për një detyrë të veçantë, pra për detyrën priftërore, pra për të mësuar popullin e Perëndisë dhe për ta shenjtëruar atë me anë të mistereve. Protestantët thonë që të gjithë mund të quajnë prifterinë dhe ata e marrin këtë nga letra e apostullit Petrus. Ju jeni kombi shenjë, një popull prifterie, i ftuar që të shpallni mrekullitë e atij që u thiri nga teri në dritën e tij të mrekullueshme. Por kjo nuk hedh poshtë prifterinë, sepse apostulli Petru na thotë që të gjithë besimtarët kanë një shërbes prifterore, që do të thotë ata i blatojnë lutje Perëndis, por jo të gjithë besimtarët mund të kryejnë misteret. Këtë mund ta kryejnë vetëm prifterinë ashtu siç e kryejnë vetëm apostullit dhe siç tham, apostullit e transmetuan këtë hir me anë të misterit prifterisë tek episkopët dhe prezbiterët. Por tham që grupet protestante pranojnë vetëm misterin e pagëzimit dhe eukaristisë hyjnore. Por edhe për këto mistere ata kanë këndvështrimin e tyre. Për protestantët të paktën më të shumtit nga ata e shikojnë misterin e pagëzimit jo të domosdoshëm. Në fakt as mëkatet që ka bërë personi, as mëkati së gjyshor nuk falet sipas tyre nga misteri i pagëzimit. Është thjesht një ceremoni e cila simbolizon se i pagëzuari mori hirën e besimit dhe i takon kishës së Krishtit. Por për ortodoksët kjo bie ndesh me fjalët e Zotit që thotë shkoni dhe pagëzoni në emër të Atit, birë dhe shpirtin e shenjtë, thotë vetëm ai që është i pagëzuar ka për të shpëtuar. Pra, pagëzimi nuk është thjesht vetëm një ceremoni simbolike që të bën antar të kishës, por pagëzimi është mister që t'i falë mëkatet, dhe këtu flasim për mëkatin stëgjëshor, Adamit dhe Evës, që e transmetohet e gjithë raca njerëzore, por flasim edhe për mëkatet personale dhe këtu flasim kur pagëzon njerëz të rritur. Për kishën ortodokse, misteri pagëzimit është mister shenjtërues, me acilët njeriu hyn në besim, bëhet pjesë e trupit të Krishtit, dhe si thash, i falet mëkatet stëgjëshor dhe mëkatet personale. Por le të flasim edhe për misterin e eukaristisë hyjnore. Protestantët e pranojnë këtë mister thjesht në kuptimin e kujtimit ose simbolik të darkës së fundit që bëri Zoti. Dhe Martin Luteri thoshte, në bukën, bashkë me bukën dhe përmbi bukën është trupi i Krishtit. Pra, ai thoshte se këtu nuk kemi një mrekulli të ndryshimit të bukës dhe të verë në trup dhe në gjakut të Krishtit. Por, të tjerët nuk e pranojnë as këtë, madje ka dhe pretendime të cilat janë shumë ekstreme. Calvini thoshte se të pretendosh se buka dhe vera kthehen në trup dhe gjak të Krishtit, kjo është një mashtrim djallëzor dhe aq më tepër është një ndyrësi idhujtare. Të gjitha këto janë këndvështrime ekstreme të kishës protestante, por kisha ortodokse gjithmonë ka besuar fjalët e Zotit. Ky është trupi im dhe këtu nuk flasim për diçka simbolike, por flasim për diçka konkrete. Didakia, që është një nga dokumentet më të vjetra të krishterimit, deklarojnë që buka dhe vera janë të shenjta. Ato janë ushqimi dhe pija shpirtërore që i japin jetën e përjeshme. Shën Ignati, që ishte nxënës i apostujve, thotë, kungata është mishi i shpëtimtarit Jesu Krisht, i cili pësoj për mëkatet tona dhe që ati në mirësinë e tij e ngriti përsëri dhe flet për ngjalljen. Ai quan kungatën i lash të përjetësisë, një antidot kundër vdekjes. Kur Jesu i foli ato fjalë, ai kishte ndërmend pikërisht ato që tha, thotë shenjtori. Buka dhe vera që në marim në kungim janë realisht dhe jo simbolike, trupi dhe gjaku i tij. Sepse vetë Jesu i tha, sepse mishi im është me të vërtet ushqim dhe gjaku im është me të vërtet për të pirë. Ai që ha mishin tim dhe pi gjakun tim, mbetet tek unë edhe unë tek ai. Por le të flasim edhe për disa dallime të tjera të kishës protestante,
që dallon me kishën ortodokse, protestant nuk japin nderin që kisha ortodokse i jep të tërshendet gjithmonë virgjëreshës Mari, madi e quan një grua të zakonshme, por kisha ortodokse thot, nderimin dhe asaj erdi nga vetë qeli, ishte kryëngjëri Gabrieli që u dërgua nga Perëndia që e përshëndeti me nderim dhe me përsi gjithmonë virgjëreshë Mari, duke i thonë, gëzoj plote, Zoti është bashkë me ty, e bekuar jeti ndër gratë. Edhe Elisabeta, i cila ishte kushërira e virgjëreshës Mari, kur virgjëresha Mari shkon dhe bën vizit në shpinë e saj, ajo, pavarësisht ishte më e madhe në mosh, thiri dhe thot, e bekuar i mes grave dhe bekuar shpema e barku tënë, dhe nga më ngjau kjo të vijë emra e Zotit ti të ku? Pra nuk shikojmë këtu një përulje, një nderim të Elisabetës ndaj virgjëreshës Mari, por dhe diçka tjetër. Protestantët thonë që ajo nuk mbeti virgjëresh dhe pati fëmijë të tjerë me Josifin dhe për kishën ortodokse, kjo është një herezi dhe blasfemi e rëndë dhe nuk ka bazë në shkrimin e shenjtë ose është një keq interpretim i shkrimit të shenjtë. Ungjillorët e shenjtë vetëm një rast flasin për Hylincen si grua të Josifit. Tek te e kemi të ungjilli sipas Mateut. U shfaqën ëndër një ëngjëll i Zotit që i tha: "Josif, biri Davidit, mos ke frikë të marrësh me vete Marin si gruan tënde, sepse ç'është ngjizur në të është vepër e frymës së shenjtë." Por çfarë thot këtu? Kryengjëlli i shfaqet Josifit në ëndër i thot: "Mos ke frikë ta marrësh si grua, pra të bësh një martesë ligjore përpara njerëzve, se ajo çfarë është tazani tek ajo nuk është mëkat, siç mendonte Josifi, por është nga fullneti i Perëndisë me anë të Shpirtit të Shenjtë." Dhe protestantët si thash, duke e keq interpretuar shkrimin e shenjtë për vëllezërit e motrat e Krishtit, mbështeten tek Ungjilli sipas Mateut që na thuhet. Janë në ajote dhe vëllezërit tu janë atje jashtë dhe duan të flasin me ty. Por kush është interpretimi i kishës ortodokse? Mbështetur në kontekstin e shkrimit të shenjtë dhe traditën e shenjtë, kisha ortodokse thotë se vëllezërit e motrat që përmenden në Ungjill nuk janë vëllezërit e motra natyral të Krishtit, por janë ligjor dhe ata janë Jakovi, Josi, Simoni dhe Juda. Ata janë bijtë e Josifit që a i kishte me gruan e parë. Pra, Josifi, kur bëri martesë ligjore me virgjëreshën Mari, ishe në moshën shumë të madhe, dhe tradita thonë në moshën 80 vjeqe, dhe Maria ishe në moshën 15 vjeqe. Dhe ata nuk patën kontakt trupor me njëti. Josifi është thjesht një kujdestar i virgjëreshë Mari dhe i foshnjës hynorë. Por, nëse, si pas logikës protestante, do të kishte fëmijë të tjerë, virgjëresha Mari, duhet që ata të kujdeseshin për atë, por Zoti Jezu Krisht kur ishte në kryq, nuk ja besoi nënën e tij vëllezërve motra tij siç thot ungjilli ose si keq interpretohet nga protestantët, por ai ja besoi nxënësit të dashur që është Joani. Ja çfarë thuhet te ungjilli sipas Joanit. Isui kur pa nënën e tij, dhe pra saj dishepullin që donte, i tha në nësë ti, o grua, ja biryti. Pasta i tha dishepullit, ja në najoti. Dhe aji që atë moment e mori në shpinë e vetë. Pra, shikojmë që virgjëresha Mari nuk qëndroj në shpinë e Josifit më, por qëndroj në shpinë e Joanit. Pra, i binte që Zotë Jezu Krisht kishte bërë një padreci, të ndanta atë nga fëmijët e saj natural, pa tjetër që jo. Pra ndaj ishtë një keq interpretim i asaj që farthon protestantët. Si thash edhe në fillim, duke marrë shkrimin e shenjtë me perifrazim dhe jo në kontekst, ne bijem në gabime teologjike. Shumë të rëndësishme janë dhe dëshmit të krishterëve të parë, për shkak të Origjenit, që ka jetuar në vitin 185-250 mbas Krishtit, ai e interpreton kështu pjesën e shkrimit të shenjtë. Pyesni shumë vetë në lidhje me vëllezërit e Jesuit, se e kishte vëllezër përderisa Maria qëndroi e virgjër deri në fund. Përgjigja është se Jesui nuk ishte vëllezër fiziologjik, përderisa as virgjëresha thot, nuk lindi fëmijë të tjerë dhe as nuk ishte kishte birë të tjerë fiziologjik me Josifin. Por Jesui kishte sipas ligjit vëllezër bijtë e Josifit që i kishte me gruan e parë. Përveç Origjenit, kemi dhe etër të shenjtë të kishës, për shembull shenjë Epifani i Qipros në vitin 313-402 pas Krishtit, që shkruan: "Nuk erdhi në kontakt trupor
as para barës, pra flet për vijesh Mari, dhe as pas barës, po qëndroi e shenjtë dhe e vjeqër. Si pas shën Agustinit, 354-430 pas Krishtit, na thuhet, vjeqëresha unë barës, e vjeqër lindi dhe pas këtyre e vjeqër mbeti. Vasili i Madh, një tjetër shenjtor si që përmëndëm, shkruan, ngelet pra e vjeqër e tër vjeqër, edhe pas lindës e Jesuit, pa ardhën në kontakt me burë dhe në vdekjen e saj. Por kishën ortodokse, lindësja gjithmonë e vjeqër nderohet si krijesa më e bekuar e Zotit, në qiell dhe mbi dhe, si nëna e Zotit, mbretëresha e qiellit dhe dheut, prandaj edhe kisha ortodokse këndon, të meritojmë të vërtet lumërojmë ty lindësin, gjithmonë të lumur dhe të përmbibekuarën dhe nënën e Perëndisë sonë, më nderuar se kerubimet, më të lavdëruar pa krasim se serafimet, që pa u cënuar, linde fjalën Perëndi, me të vërtet hyjlinë se ty të madhuron. Por, një tjetër dallim që kemi ndërmjet kishës ortodokse dhe kishës protestante, është sa protestantët nuk nderojnë shenjtorët dhe nuk pranojnë ndërmjetimin e tyre. Por ata nuk ka shenjtor, siç ne besojmë dhe nderojmë, të gjithë besimtarët thonë që janë shenjtor, s'ka as kremtime, as ndërmjetime, as ikonat e shenjtorëve dhe as gjë që përkujton përpjekjet e tyre, fitoret e tyre mbi të keqen. Por nëse do të vërtetonim këtë gjë në shkrimin e shenjtë, do të shikonim krejt të kundërtën. Pra, në shkrimin e shenjtë ka pjesë ku flitet për ndërmjetimin e besimtarëve për besimtarët, jashtë thuhet në librin e veprave të apostujve. Por ndërsa Pietrin e ruani në burg, nga ana e kishës bëni lutje të vazhdueshme Perëndis për atë. Kur e kuptoi situatën, ai u nis për në shtëpinë e Marisë, pra pasi ishte liruar nga burgu, nënës së Joanit të mbiqojtur Mark, ku shumë vëllezër ishin mbledhur dhe po luteshin. Ja çfarë thot apostulli Pavli në letrën drejtuar Efesianëve? Duke u lutur në çdo kohë, me çdo lloj lutje dhe përgjërim në frymën, duke ndenjur zgjuar për këtë qëllim, me çdo ngulmim dhe lutje për të gjithë shenjtorët, pra besimtarët, dhe për mua që hap gojën time e të më jepë të flas lirshëm për ta bërë të njohur misterin e ungjillit për cilin jam i dërguar në pranga, që të mund të shpall lirisht siç e kam për detyrë. Pra apostulli Pavli kërkonte lutje besimtarët për besimtarin dhe për veten e vet. Përsëri në letrën drejtuar Romakëve, ai na flet për kërkesën për lutje dhe në letrën e drejtuar Timotheu thot, kjo është vepër e mirë dhe e pranueshme nga shpëtimtari ynë Perëndi. Pra, ndërsa njerëzit në tokë luten për njëri tjetrin, pse ata nuk duhet vazhdojnë të luten në qiell? Kisha ortodokse beson se kisha është në dy, ashtu si shpirti njeriu është në dy pjesë, në shpirtin dhe trupin, dhe kisha është ndarë në dy pjesë, në kishën triumfante, ku është Zoti bashkë me ëngjëjt dhe shenjtorët, në kishën militante, ku janë njerëzit. Dhe të dy këto kisha nuk janë të ndara, ato janë të bashkuara me njëri tjetrin. Dhe neve besojmë se mbasi vdes një besimtar, ai nuk humbet, por shpirti i tij shkon tek Zoti. Dhe ai nuk është në një gjendje pasive, po është aktive, që do të thotë ai është i gjallë, komunikon me Zotin dhe lutet tek Zoti për besimtarët ashtu siç ishte lutur kur ishte në tokë. Prandaj të mohosh se shpirtrat që shkojnë në qiell nuk luten tek Zoti, nuk ndërmjetojnë tek Zoti, është absurditet dhe nuk ka logjik dhe nuk ka bazë në shkrimin e shenjtë. Protestantët thotë, në fakt një është Perëndia dhe një vetëm është ndërmjetësi midis Perëndisë dhe njerëzve. Krishti Jesu, njeri i cili e dha vetën ti si pësim për të gjithë. Pra, këtë ata e marrin në letrën drejtuar Timotheut nga apostull Pavli. Dhe vërtet, ne besojmë se vetëm një është ndërmjetuesi tek Perëndia atë. Por, ndërmjetimi i shenjtorëve nuk suprimon, por presupozon ndërmjetimin e Zotit Krisht si Mesia. Ai që shpëton është Krishti, por shenjtorët i luten Krishtit që ai së bashku me ta t'i lutet atit Perëndi për shpëtimin e besimtarve të cilët janë në tokë. Prandaj, ne shenjtorëve nuk ju drejtojmë falje adhuruse si i drejtojmë Zoti Krisht, por falje ndërmjetuese dhe menderimin që i takon si miq dhe bashkëpunëtor të Zotit. Ja çfarë thot zbulesa. Dhe mbasi e mori librin të 4 qenet e gjalla dhe të 24 pleqt ranë përmbys për para qingjit duke pasur se cili një qeste dhe disa kupa ari plot me erë të këndshme, të cilat janë lutjet e shenjtorëve.
Pra, janë lutjet e shenjtorëve. Pastaj, vazhdon zbulesa, një vend tjetër nga thotë. Erdhi një angjël tjetër që kishte një temjanic, ari dhe ndaloi pranë altarit dhe i dha shumë erë këndshme, që t'ju thoshte të shtonte lutjet e të gjithë shenjtorëve mbi altarin prej ari që ishte përpara fronit. Dhe tymi i erëve të këndshme u afrua me lutjet e shenjtorëve, u ngrit përpara Perëndis nga dora e angjëlit. Pra, ja çfarë na thot zbulesa. Na thot që shenjtorët në qiell luten Perëndis në fronin e Perëndis, në fronin qiellor. Në shekujt e parë, mbi varet e martirëve ndërtoheshin kisha, ta ashtu quajtur martire, ku kryshin misteri i Ekaristisë synore dhe ku drejtoheshin lutje Perëndis. Në kishën tonë ortodokse, nuk mund të kryhet liturgjia nëse në altar nuk ka lipsan martiri. Dhe nëse ai nuk gjen në altar, ai është në antimis. Vetëm duke pas lipsan martiri, atëherë ai vend bëhet i shenjtëruar, siç ishin dhe kishat e para që ndërtoheshin mbi kishat, mbi trupat e martirëve ose varret e martirëve. Por mbi të gjithë shenjtorë ne i lutemi të tërshëndet Virgjeshës Zonjës së Mari, e cila si nëna e Zotit është e para e shenjtorëve dhe ka guximin më të madh, për t'i lutur Zotit për mëkatet tona. Dhe do dim se mrekullinë e parë Zoti Jezu Krisht e bëri me lutjen e saj. Nëse ne lexojmë Ungjillin sipas Ioanit, aty na thuhet: "Tre ditë më vonë po bëj një dasëm në Kanë të Galilesë dhe nëna e Jesuit ishte atje. Dhe Jesui me dishepujt e vet ishin ftuar në dasëm. Duke qenë se mbaroi vera, nëna e Jesuit i tha: "Nuk kanë më verë." Jesui tha: "Ç'ke me mua, moj grua? Ora ime s'ka ardhur akoma." Nëna e tij u tha shërbëtorëve: "Bëni gjithçka që ju thot." Pra ndalojnë të këto fjalë. Ajo ndërmjeton të Krishti, por nuk e detyron Krishtin. Por përsëri Zoti Krisht, pavarësisht se nuk ishte ardhur koha që ai të shfaqet sipas vullnetit të Atit, për hir të nënës së tij, të ndërmjetimit të saj, për problemin që kishin njerëzit, pra kishte mbaruar vera dhe do prishej dasma, atëre Zoti Krisht bën mrekullinë e parë, ujin e shndron në verë. Dhe diçka tjetër që dallon kishën protestante nga kisha jon ortodokse është qëndrimi i tyre kundërshtar ndaj ikonave, madje ata e quajnë këtë idhujtari. Protestantët na akuzojnë duke na thënë se ne i adhurojmë ikonat. Kjo është e padrejtë. Ne themi botërisht se nuk adhurojmë ikonat, ne i nderojmë ikonat dhe këtë nderim nuk i japim as drurit, as ngjyrave, por imazhit që paraqet ikona. Pra, gjithçka drejtohet tek prototipi. Ata pra e mbështesin bindjen e tyre tek ligji i Mojsiut, ku na thuhet: "Nuk do të bësh skulptur, as shembulltyr, as gjë që ndodhet aty në qiell ose këtu poshtë në tokë ose në ujëra dhe në nën tokë. Nuk do të përkulesh para tyre, as do të shërbesh, sepse unë Zoti Perëndia yt jam një Perëndi xheloz, që dënon padrejtsinë e etërme mbi fëmijët e mi deri në brezin e 34 të atyre që morën." Pra, të analizojmë këtë fragment, të mos ndotosh kur idhuj për veten tënde e t'i falësh si Perëndis, sepse unë jam Zoti Perëndia yt. Këtu ligji nuk flet për ikona, po për idhujt, gjëra të ngjashme me gjëra të pa ekzistueshme. Rrjedhimisht, ikonet janë ngjashmëri të gjërave ekzistuese. Për shembull, idhujt në Egjipt ishin gjëra të sajuar nga njerëzit dhe ato nuk ekzistonin. Kurse ikona është imazhi i Krishtit, i Ylincës, i shenjtorëve të cilët kanë ekzistuar realisht. Prandaj, ligji ndalonte idhujt dhe jo ikonën. Dhe diçka tjetër. Dërsa Perëndia ndaloi ndërtimin e idhujve, përsëri Perëndia urdhëron Mojsiun tek ligji, edhe kemi tek Eksodi, që ai të bënte imazhin e ëngjëve të qerovimve mbi arkën e pajtusve, e pajtimit, pra mbi arkën e beslidhjes, të bënte imazhin e ëngjëve me qëndisje, të bënte dhe imazhe floreale, pra ose të kafshë. Pra Perëndia urdhëron Mojsiun të bënin këto imazhe. Dhe këto ishin imazhe reale të cilat ata i kishin parë, Mojsiu i kishte parë, si pas modelit që u dregua, dhe këtu nuk kemi idhujtari. Prandaj, këto ishin objekte të cilat, duke pasur lidhje me Perëndin, të çonin drejt Perëndis, ato nderoheshin, por nuk adhuroheshin nga judenj. Përderisa Perëndia u njerëzua në personin e birit të tij, të Jezu Krishtit, kemi mundësi ta ikonizojmë Krishtin, i cili është i ngjashëm me njerëzit, mori trajt njerëzore përveç mëkatit. Dhe çfarë thot Shën Ioan Damaskinoi? Në kohën e lashtë Perëndia thot,
nuk mund të ikonizohej, sepse Perëndia ishte i padukshëm, sepse nuk ishte marrë as trup, as formë. Por ajo që ikonizojmë, thotë, në fytyrën e Krishtit, nuk është natyra e tij hyjnore, por ekzistenca e tij, do me thënë personi, i shendi i pamëkatshëm. Prandaj, ikona na jep neve dogmën e krishterit, që Zoti u bë njeri, dhe si thotë Shën Johani, ne e pam, e prekëm, birin e Perëndis i cili u bë dhe bir njeriu. Kështu ikona përbën pikën e dukshme të prezencës e padukshme Perëndis. Pra, nderi ikonës mbështetën në dogmën themelore të besimit tonë, që si shta më sipër, Zoti u bë njeri. Duke falur të ikona e Krishtit, ne e adhurojmë atë si Perëndi dhe njeri, dhe e pohojmë atë si shpëtimtarin tonë, dhe nderi nuk i jepet, si shtash në fillim materialit, por ky nder është drejtuar tek imazhi. Dhe diçka e ngjashme ndodh me fotografitë e të afërmit tan. Ne të gjithë, por dhe protestantët, bajnë fotografitë e të afërmit tyre në shtëpinë e tyre dhe ata besojnë se në fotografi nuk është personi, por imazhi i tyre. Dhe ata i nderojnë fotografitë e të afërmit tyre, i prekin, i puthin, a bëjmë të njëjtën gjë ne me ikonat e shenjta? Pse të afërmit tan duhet t'i mbajmë dhe imazhin e Krishtit, imazhin e hyllincës dhe të shenjtorëve ne nuk duhet ta mbajmë? Ikona është libri i të pashkolluarve. Po të shkojmë në kishë ortodokse, e gjithë kisha, një kishë e kompletuar, është me imazhe nga shkrimi i shenjtë. Pra gjithë shkrimi i shenjtë i cili është shkruar me fjalë, është bërë me figurë. Dhe jo të gjithë njerëzit në atë kohë dinin shkrimin e këndim. Pra shkrimin e këndim e dinin vetëm disa njerëz dhe ishin të kufizuar dhe librat po ashtu. Atëherë kisha për t'i dhënë mundësi të gjithëve që të mësojnë të gjithë atë çfarë ka bërë Perëndia për shpëtimin ton, që nga Adami dhe Eva derdhi me ardhin e dytë të Krishtit, e ka paraqitur në mënyrë ikonografike, pra në pikturë. Dhe pra ikona është shkolla e të pa arsimore ose atyri që nuk din shkrim e këndim. Dhe ikona shenjtëron shikimin. Gjithë informacionin që merr njeriu, 80% e informacionit e merr me syt. Dhe ne kur shikojmë ikonën e Krishtit, shënmërisë dhe shenjtore, mendja na shkon te Krishti. Por djalli e di fuqinë e ikonës, prandaj që në shekullin e 8 ka bërë një luftë të madhe duke gënyer, siç ka gënyer sot edhe këto grupet protestante, që të ishin perandorët imazhet e ikonave nga kishat dhe bërë një luftë e madhe në kishë, një luftë e përgjashme për gati 100 vjet ndërmjet ikonoklasve, ata që ishin kundër ikonave, dhe ikonodulve, ata që nderonin ikonat. Dhe më në fund, triumfoi mësimi i kishës ortodokse që ikonat janë me traditë apostolike, sepse ikonën e parë e ka pikturuar Shën Lukaj, madje ekzistojnë dhe ikonat Shën Lukajt, dhe diçka tjetër, ikona është e nevojshme për mësimdhënien që bëhet jo vetëm me fjalë, por edhe me figurë. Dhe doktrina e sinodit të 7 ekumenik, që u mblodh në Konstantinopoj në vitin 783 në Konstantinopoj, që dënoi ikonomakin që zgjati gati 130 vjet në kishë, në fragmentin dogmatik që formuloi, na thuhet, në qoftë se vazhdimisht shikojmë në ikonë imazhet e shenjtorëve, më shumë lartësojmë mendjen drejt prototipit, do me thëmë personit që paraqet ikona, dhe me dashuri i japim derin dhe puthim, dhe kjo shkon për te ikonës tek prototipi. Por, përveç ikonës, protestantët pozicionon edhe kundër kryqit. Ata thonë se kryqi është gjë tjetër dhe kryqëzimi i Krishtit gjë tjetër. Por, për protestantët, kryqi ka qenë dhe vazhdon të jetë një mjet i mallkuar torturë. Por, për ne ortodoksët, kryqi, kur u bashkua me trupin e Krishtit, pushoi si qenë një mjet mallkimi dhe torturë dhe u bë bekim dhe burimi jetës së përjetshme. Nuk ekziston shprehje më të madhe e dashurisë së Perëndis se sa kryqi. Vetë Zoti na thot se erdhi çasti të lartësohet biri i njerëzit dhe kujt i referohet? Lartësimit të tij në kryq. Pra Krishti, kur vajti në kryq, nuk e shikonte si çnderim, por e shikonte si lartësim. Dhe ai përsëri na thot, dhe madje kur të lartësohet nga kur lartësohem nga toka, do të rrej të gjithë pranë vetës. Dhe kryqi është shenja e birit njerëzit, na thot edhe Ungjilli, ku na thot që në fund të kohërave, para se të vi Krishti, do duket në qiell shenja e birit njerëzit. Kush është shenja e birit njerëzit? Do jetë kryqi. Pra gjithë njerëzit në fillim do shikojnë kryqin dhe pastaj ardhin e dytë të Zotit. Dhe
Prandaj ne të krishterët ortodoks bëjmë shenjën e kryqit duke në kuptuar jo vetëm gjarën e kryqëzimit të krishit, por edhe duke nderuar drurin e kryqit dhe formën e kryqit. Madje kryqi përbën anën e jashme me të cilën vullosen të gjitha miserë në kishën tonë ortodokse. Çdo gjë në kishën tonë ortodokse fillon dhe mbaron me kryq, sepse kryqi është simboli i Krishtit, por jo vetëm simbol, është një mjet ku na transmetohet hiri i Perëndisë. Dhe sigurisht, tu nuk flasim për një veprim magjik, por fuqinë i dhënëse të veprimit ynor, e cila gjithmonë vjen me anë të besimit. Ka dhe devime të tjera që kisha protestante bëri dhe kjo e dallon nga kisha ortodokse, por nuk do kishim kohë dhe mundësi, dhe e gjitha kjo ndodh sepse ata kanë lëvizur nga themeli apostolik, nga interpretimi i sakt i shkrimit të shenjtë, i cili si shtam vjen dhe nëpërmjet traditës së shenjtë. Pra, nëse do mbajmë vetëm shkrimin e shenjtë pa traditën e shenjtë, do ta keq interpretojmë shkrimin e shenjtë. Dhe diçka tjetër, shkrimi i shenjtë nuk mund të interpretohet me dëshirën tënde personale, me aftësitë të tua. Në kishën tonë ortodokse, nëse një predikues flet, klerik ose laik, ai nuk thot unë mendoj, ai thot kisha thot. Kurse po të shkojmë në një bashkësi protestante, do të dëgjojmë që pastori ose dikush tjetër thot unë mendoj. Pra ka një ndryshim të madh kur themi kisha thot dhe unë mendoj. Prandaj kemi shumë grupe protestante, siç e thash në fillim, në Amerikë janë gati 245 grupe protestante, në Evropë po ashtu rreth sot janë 2500 grupe që shtohen çdo ditë. Kisha ortodokse në misionin e saj apostolik, për të thënë të vërtetën me dashuri në çdo kohë dhe në çdo brez, interesohet të ketë një dialog teologjik me kishat heterodokse protestante, me ato grupet serioze të cilat janë të interesuar për këtë dialog teologjik dhe bashkëpunim për të mësuar të vërtetën e plot që në gjendën e kishën tonë ortodokse si pas shkrimi shenjë dhe traditës së shenjë. Të dashur më Krishtin, unë mendoj që këtu të ambyllim këtë emision për të takuar në emisionin tjetër. Tere atere, miru pafshim.